Një tjetër institucion arti shtohet krye qytetit. Galeria e artit do të jetë shtëpia e talenteve të reja dhe adhuruesve të pikturës e skulpturës. Krye bashkja ku velia e gjatë inagurimit tha se kjo institucion për jetëson e emrat e dy artistëve që nuk jetojnë më. Sot jam të fishi emocionuar se shoqët dy miq Mustafa Rapi dhe Harbem Bajo, që sot nuk janë me ne fizikisht, dy ikonat të qytetit tonë, dy personalitetet të qytetit tonë, të cilët i humbëm në këtë betej, i kemi përjetësuar sot, duke hapur këtë galeri të qytetit Tiranës, 30 vjetë që shumë kërëtar bashkje janë përpjekur, më në fund e bëmë realitet, dhe nuk besoj që kishtë një mënyrë më të mirë, se sa të kujtonim dy super qytetarë të kërë qytetit tonë. Institucioni artit Pamor, pa morë, thaveliaj, të objekteve të trashgjimis kulturore të restauruara në Tiranë. Ka shumë debat në Tiranë. Po unë besoj që për te i debateve, për te i cicmiceve, për te i shërnajës ditës, për te i politizimit të gjithë shkaje, ngellet vepra. Se debate do mbarojnë, për një ditë do thuet, tani, në fakt, ka sot një muze ka që si shte dje, një muze dritru agoli që po bëhë që si shte dje, një shtpit gjeteve që si shte dje, një muze bunkar që si shte dje, një shpitë sarajeve që dje duhet të digjej për palat dhe sot është pronsuar për muze të etnografisë dhe një galeri tiranës që sishtë të dje, se nëse përgjigja është po, kjo e zidhë gjitha debatët. Në galerinë e artit në tiranë do të ngritë edhe muzeu i artit përmorë, bazuar mbi bashkëpunimin me artistë nga gjithë Shqipëria.